Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Kosovë, gruaja vret kunatin brenda shtëpisë. Një ngjarje rënd ka ndodhur mbrëmjen e djeshme rreth orës 19:20 në lagjen Kodra e Trimave në Prishtinë. Siç raportohet, një grua ka vrarë me armë zjarri kunatin e saj. Shtetës jam inicialet në M, pasi kreu krimin u vedorzua në polici. Edhe pse rrethanat mbeten ende mister, dyshohet se shkak janë bërë problemet familjare. Mësohet se autorja dhe viktima jetonin në të njëjtin shtëpi, por me hyrje të ndryshme. Banorët e lagjes janë shprehur të tronditur për rastin, ndërsa kanë rrëfyer se i kanë dëgjuar të shtënat me armë atë natë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.